Qfar duhet të bëjmë kur nuk e përmbajmë do të vetën da i zemërimit të fëmida? Si pas standarteve të shoqëris, një nën e mirë duhet të ke disa cilësi, durim të fort, të flasë me butësi dhe zëtë ullët, dhe gjithashtu të mos të reagoj kur fëmijet shkatrojnë shtëpin dhe pas kësaj të mos e lejoj stresin të ndaloj të bëjtë gjithë dhe të e tjera të ditës. Ndodhë që mes rëmujës në ndjekit të detyrave dhe kujdesit në e fëmive, ka një shpërtim emocional nga i që mban emrin, zemërimi në nësë. Ky fenomen nuk është një një diagnoz zyrtare, por nga krau tjetër do të trajtohet si një përdorim termi për të shpjeguar në e frustrimit, inati dhe të imbushjes emocionale për nënave apo figurave të tjera prinderore. Ky shpërtim emocional manifestohet me nëzirje nga detyrat prinderore dhe vështirësit e tyre. Por çfarë duhet të bësh kur përjeton këtë emocion tepër të, të fortë? Me rëndësi ka të kuptosh se çfarë po e shkakton dhe po ashtu do mundesh të marrësh në kontroll dhe nervat e tua. Mjekët sugjerojnë aplikimin e teknikave të frymarrjes së thellë. Nis me frymarrje për 4 sekonda, mund ta mbash për 7 sekonda dhe nxirje në, në 8 sekonda të fundit. Numëro teksa bën këto veprime. Marrja thellë ka për të suportuar dhe ndihmuar kontrollin emocional. Specialistët kanë theksuar se është më rëndësishme të zgjedhësh dhe të distancosh pak vetë nga situatat dhe të, të merresh me diçka tjetër, mbase me ndoshta aktivitet fizik. Psikologët kanë dhe disa këshilla për të parandaluar të tillë situata. I jepi prioritet kujdesit për veten, bëj pushim her pas here dhe merro me aktivitete që të bëjnë të lumtur. Distancimi duke e socializuar fëmijën me fëmijët të tjerë apo dhe duke e çuar në institucione arsimore Mund ta bëj këtë që ty japi kohë dy palëve. Komuniko me partnerin nëse ke dëshirë për të ndarë detyrat për kujdesin e fëmijës. Treqoji sinqert, për të patur dhe më shumë parasysh ndjesitë tua dhe duhet të kërkosh ndihmë. Njihu me limitet e tua dhe nuk duhet i shkelosh ato.